jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lirek Sylmeta. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, ky është edicioni i lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Publikohet raporti autopsisë së Astrid Deharit, prokuroria thot se të gjeturat tregojnë se ai bëri vetvrasje. Buxheti moll sherrin mes LDK-s dhe PDK-s, qëndrime pro et kontra brenda koalicionit. Përfaqësuesit diplomatik kërkojnë luftë pa kompromis ndaj korrupsionit, thonë se kjo dukuri nuk luftohet me tryeza. FMN-ja tërheq vërejtjen për 20 vjet, Kosova shpenzon 2 milion euro për veteranët e luftës. Është publikuar raporti autopsisë së Astrid Deharit, i cili vdiq 13 ditë më parë në qendrën e paraburgimit në Prizren. Të gjeturat në raport tregojnë se Dehari ka vdekur nga dëmtime të vetshkaktuara. Kryeprokurori i prokurorisë themelore në Prizren, Syl Hoxha, në një konferencë të jashtëzakonshme për media, ka thënë se incizimet janë autentike dhe të gjitha provat e gjetura deri më tani rezultojnë se kemi të bëjmë me vetvrasje. Astrid Dehari, i cili është gjetur i vdekur 13 ditë më parë në qendrën e paraburgimit në burgun e Prizrenit, nga raporti autopsisë ka rezultuar të ketë kryer vetvrasje. Të gjitha provat e ekzaminuara gjatë procesit hetimor për rrethanat e vdekjes së Astridit kanë dëshmuar se nuk ka pasur asnjë ndërhyrje nga jashtë që rezulton në dëmtimin fizik të Astridit. Kryeprokurori i prokurorisë themelore në Prizren, Syl Hoxha, ka treguar në detaje të gjitha të dhënat e raportit e autopsisë, duke theksuar se të gjitha provat kanë dërguar deri te vetvrasja e Astridit. Të gjitha provat e ekzaminimit e kryer gjatë procesit hetimor demonstrojnë se ky rast ishte vetvrasje. Paraburgosit kanë qenë jashtë në shëtitje, shtu që kjo eliminon çdo mundësi të ndërhyres nga faktori jashtëm, nga pjesa e jashtme e dhomës. Pra, në këtë fazë të hetimve, si që është përshkruar dhe me lartë, nuk është gjendur asnjë provë, apo dëshmi e mundshme, se ka ndonjë ndërhyre nga faktorët të jashtëm që rezulton me lëndimin apo dëmtimin fizik të tani të ndjerit Astrid Deharit. E në anën tjetër, avokati familjes Dehari, Tom Gashi, pas pranimit të raportit e obduksionit, ka deklaruar se autopsia ka treguar atë që dihet se Astriti ka vdekur nga asfiksia me mjet të fort. Mirë po, ai ka thënë se ky raport do të studiohet për të zbuluar mënyrën dhe rrethana të vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes. Ne nga prokurori i shtetit kemi marrë një raport të obduksionit, i cili raport i obduksionit deklaran se Astrid Dehari ka vdekur nga asfiksia dhe me mjet të fort. Në ditën e 13 të vdekjes së tij, prokurori i prokurorisë themelore në Prizren, prokurori i çështjes, por edhe kryeprokurori Syl Hoxha nuk kanë lejuar që ekspertë pavarur, të cilët kanë qenë të ftuar nga Shqipëria dhe nga Anglia, që të kenë në dispozicion materialin me cilin edhe ata do të vinin në një përfundim, do të jepin një raport të autopsisë. Ata nuk na kanë dhënë as fotografit që janë marrë gjatë obduksionit, as fotografit nga dhoma apo qelia ku ka qëndrua Astrid Dehari, kështu që ne në konsultim me ta do të njoftojmë se cili është shkaku i vdekjes së tij. Para publikimit të këtij raporti, Lëvizja Vetëvendosje ka shprehur dyshime në lidhje me hetimet të pavarura të organeve të drejtësisë në rastin Dehari. Familja Astrid Deharit, po ashtu edhe ne si Lëvizje, kemi kërkuar në vazhdimësi që vdekja e dhunshme e Astridit të hetohet nga njerëz me kredibilitet moral dhe profesional. Kjo kërkesë është ignoruar në vazhdimësi, duke lënë të kuptohet se diçka mund të fshihet pas kësaj. Si pas raportit e autopsis, vdekja të ndjerit Astrid Dehari ka ardhur si pasoja asfiksionit mekanik nga mbyllja rrugeve të frymarrjes nga një mjet i fort. Me tutje në raport thuhet se dëmtimet janë të vetë shkaktuara hezituese, të cilat kanë qenë të shoqëruara me gjakderdhje të jashtme, ndërsa nga raporti ka dalë negativ për dorimi barnav dhe drogave.
Gjatë këtyre ditëve janë intervistuar 17 persona. Prokurori Hoxha ka theksuar se gjatë kësaj faze të hetimeve nuk është gjetur asnjë prova dëshmi që tregon për implikimin e faktorëve të jashtëm në vdekjen e Astritit dhe se nuk është asnjë person i dyshuar që mund të ketë shkaktuar vdekjen e tij. Ndërrojmë temën e informacionit. Përderisa zërat se buxheti do tjetë pika ndarëse koalicionit po shtohen, një gjë të tillë po e mohon lidhja demokratike e Kosovës. Nën kryetari LDK-s Haki Rugova ka thënë se buxheti nuk duhet të jetë arsyeja për të aprishur koalicionin, dërsa në anën tjetër Shaip Muja nga PDK thotë se për shkak të ngecjeve të mëdha të kësaj qeverie, vendi është dashur moti të shkojë në zgjedhje. Buxheti për vitin 2017 nuk duhet dhe nuk mund të jetë arsyeja për prishjen e koalicionit mes PDK-s dhe LDK-s. Koalicioni vazhdon të jetë stabil dhe nuk ka arsye për shqetësim të nivelit të tillë. Kështu u shprehur nënkryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Haki Rugova. Ai deklaron se shkuarja në zgjedhje nuk do të zgjidhte asnjë nga problemet me të cilat po ballafaqohet vendi. Mirpo nëse të gjithë vendosin për zgjedhje, atëherë as LDK-ja nuk është kundër. Rugova ka thënë se edhe nëse mbahen zgjedhjet, çdo koalicion që do dilte do të kishte të njëjtin problem dhe do kuptohej që premtimet e dhëna nuk do realizoheshin. Nuk duhet më kon buxheti për tekst për me prish koalicionin. Çdo gjë që mund të arrijet në Kosovë me konsenzus të gjithve, qoftë e keqe, qoftë e mirë, për mu është e mirë. Qoftë se pajtohemi për mu mytë noj, tonë nga që jemë qëto, pajtohemi bashkë me bo këtë punë, për bojmë. Aja është e mira e filozofisë cjeles në kuptimin e, do më thonë, pak ma njerëzorë. Qoftë se vërtet vendosin edhe pajtohen gjithë që, apo shkojmë gjithë, apo shkojmë. Deputeti Shaip Muja thot se qeveria në fakt e ka humbur moti seriozitetin, andaj në zgjedhje është dashur të shkohet ka herë. Muja ka shtuar më tej se shkuarja në zgjedhje është e domosdoshme në mënyrë që të kemi një reformatizim të skenës politike në vend. Vendi duhet të shkojë sepse është humbur një farë serioziteti, është humbur autoriteti të leadershipit, është nevojë e domosdoshme që të reformatizohet skena politike e Kosovës. Nga ana tjetër, opozita dhe analistët vlerësojnë se zgjedhjet nuk janë largë dhe se përçarjet e koalicionit PDK-LDK do të shpërfaqen kur buxheti të vijë në kuvend. Mbledhja e Këshillit Kombëtar kundër korrupsionit ka vënë edhe një herë në pas se Kosova ka problem serioz me korrupsionin. Përfaqësuesit diplomatik kanë kërkuar një luftë reale të kësaj dukurie, sidomos të zyrtarëve të lartë. Ndërsa vendorët janë shprehur se kanë punuar në këtë drejtim, por duke pranuar se ka dhe shumë punë për të bërë. Zyrtarët shtetërorë të cilët kanë afera korruptive apo dyshohen për të tilla duhen hulumtuar dhe dënuar edhe nga shoqëria, edhe nga institucionet shtetërore të Kosovës. Korrupsioni është jashtëzakonisht shumë i pranishëm dhe ai duhet luftuar. Këtë gjë ka kërkuar ambasadori i Amerikës në Kosovë Greg Delavi në mbledhjen e Këshillit Kombëtar kundër korrupsionit, ku ishin të pranishëm presidenti, kryeministri dhe përfaqësues diplomatik. Prej se jam emëruar në këtë post para një viti e gjysmë, duat ju them se nuk ka çështje tjetër me rëndësi, derisa kjo të përmirësohet. Për ta zgjidhur këtë problem, ka nevojë për punë shumë të madhe nga shoqëria, të hulumtojmë dhe t'i dënojmë zyrtarët e lartë, të cilët dhe qeveria ime shpenzon para të mëdha për t'i sponsorizuar këto procese. Një propozim për zyrtarët e lartë të shtetit pati edhe ambasadorin Mbretërisë së Bashkuar. Ai tha se korrupsioni nuk luftohet me tryeza të rrumbullakta, por me vullnet politik. Pa, nuk mund të trajtojmë korrupsionin veç me tryeza të rrumbullakta, po duhet një mesazh të qartë. Por se korrupsioni është në nivel serioz në Kosovë, nuk e kanë pranuar udhëhecit qeveritar. Kryeministri Mustafa ka thënë se perceptimi për korrupsionin është shumë i madh se sa që ekziston ai në realitet. Ai përmendi suspendimin e mbi 50 zyrtarëve ndaj të cilëve janë ngritur akt akuza për shkelje të detyrës zyrtare ose për dyshime të ndryshme si një punë në luftimin e korrupsionit. Për asa ne kemi punuar dhe jemi përkushtuar për këtë, para që dhe janë rritur perceptimet lidur me prezencën e korupcionit në shoqërinë tonë.
E presidenti ashim tha që i tha se fakti se kemi edhe vlerësim real edhe kritik për sfidat me të cilat ballafaqohemi nuk duhet të shfrytëzohet nga askush për të bllokuar perspektivën e qytetarëve të Kosovës. Ai ka theksuar se Kosova ka bërë më shumë se çdo vend tjetër në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, ndërsa e quajti të padrejtë çasjen në BE për sa i përket liberalizimit të vizave. Mund të them lirë se në çdo vend, tjetër në rajon, edhe në luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, dhe sikur se çdo vend tjetër do të vazhdoj të fuqizoj këtë luftë edhe më tutje. Por çdo kushtëzimi më tutjeshëm, këtij angazhimi me vendimin për liberalizimin e vizave për Kosovën, do të dëmtoj kredibilitetin e bashkimit evropian në Kosovë. Krye prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi tha se perceptimi i qytetarëve për korrupsionin vjen pasi që qytetarët po e shohin pasurinë e politikanëve. Ky perceptim është krijuar me arsye për shkak të mos ndjekjes se korrupsionit të nivelit të lartë dhe për shkak të pasurimit jo proporcional të disa zyrtarëve shtetërorë. Edhe përfaqësuesi i zyrës së BE-s në Kosovë, Tomas Knoqi, u shpreh se korrupsioni në Kosovë nuk është vetëm çështje perceptimi, por është prezant dhe paraqet problem serioz. Ai njëjtë ka kërkuar më shumë punë për të luftuar këtë dukuri. Nën kryesimin e ministres për dialog Edita Tahiri, në Bruxelles është mbajtur takimi i grupit për zbatimin e marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit në kuadër të dialogut të Bruxellit. Takimet trepalshe të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian kishin për qëllim vlerësimin e zbatimit të marrëveshjeve dhe obligimet zbatuese të palëve. Në takimin trepalësh në Bruxelles për çështjen e menaxhimit të integruar të kufirit, temë kryesore ishte raporti në progresin për zbatimin e marrëveshjes për kalimin e përhershëm kufitar në mes të Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Agjencia zbatuese këtyre projekteve të përgjedhura nga ana e BE-s, UNOPS, raportoi se pala kosovare i kanë mbushur të gjitha obligimet që kanë të bëjnë me shpërndarjen e tokave ku do të ndërtohen këto pikalime të përhershme të IBM-s. Në dizajnimin e projekteve dhe lehtësimin të procedurave për pajisje me leje përkatëse, pala e Kosovës është nikoqire në tre pikë kalime kufitare, Merdar, Bërnjak dhe Mutivod, ndërsa inaugurimi fillimit në punimeve u tha se do të bëhet së shpejti. UNOPS raportoi edhe për progresin e limituar nga ana e palës serbe për zbatimin e këtij projekti, edhe pse kontrata në mes të BE-s dhe UNOPS është nënshkruar pranë një viti. Ende nuk ka filluar procesi i shpërndarjes të parcelave atje, e as janë ndërmarrë veprime konkrete në teren, përveç definimit të disa aspekteve administrative. Në këtë takim të dy palët raportuan për dinamikat në ndërtimin e pikave kalimtare të reja kufitare në mes të dy shteteve, Kapi e Svirësës dhe Izvor. Pala Kosovës që është në koshire në PKK, Kapi, informoj të praneshmit se dinamika ndërtimit të këti pike kalimi është duke u bërë si pas afateve të para-para dhe se brenda këti mujit aje do të filloj punën. Në anën tjetër edhe pala serbe tha se kanë filluar në ndërtimin e pikë kalimit kufitar i zvër dhe se deri më tani të këti viti ajë do të jetë funksional. Po ashtu në këtë takim u bisedua edhe për dinamikat e njohjes reciproke të certifikatave fitosanitare. Gjithashtu u njoftuan edhe për procedurat për regjistrimin e produkteve për mbrojtjen e bimëve. Delegacioni i Kosovës ka ngritur edhe shqetësimin për zbatimin e ngadalshëm dhe jo të drejtë të marrëveshjes për ndihmën në ndërsjellje juridike, për të cilën pala serbe u zotua se do të angazhohet në përmirësimin e zbatimit të saj. Ndërsa për çështjen e drejtësisë dhe telekomit po diskutohen obligimet zbatuese finale të dyja palëve. Me numrin e veteranëve dhe invalidëve të luftës, Kosova do të shpenzojë më shumë se 2 miliard euro gjatë 20 viteve të ardhshme, dhe Kosova nuk mund të përballojë këtë shumë të madhe parash. Kështu ka deklaruar përfaqësuesi i Fondit Monetar Ndërkombëtar për Kosovën në një takim me Ministrin e Financave Abdulla Hoti. Kosova nuk mund t'i përballoj 2 miliard euro që t'i ndaj për veteranët dhe invalidët të luftës. Me numrin e veteranëve dhe numrin e invalidëve të luftës që i kemi sot, Kosova do të shpenzoj me shumë se 2 miliard euro për gjatë 20 viteve të ardhshme. Kosova nuk mund t'i përballoj 2 miliard euro për këto skema. Kështu ka deklaruar përfaqësuesi Fondit Monetar Ndërkombëtar për Kosovën, Gjakues Minjen.
Kosova nuk mund t'i përballoj 2 miliard euro për këto skema. Mendoni për gjithë ato shkolla që nuk do të ndërtohen me këto para. Mendoni për gjithë rrugët dhe spitalet që nuk do të ndërtohen me këto para. Kjo çon atë se shumë veteran tani më nuk do të kërkojnë punë, nuk do të mbajnë punën dhe nuk do të deklarojnë të ardhurat e tyre si duhet për të mbajtur këtë pension. Qeveria tani është zotuar në një reformë të këtyre skemave. Do të jetë një reformë në riklasifikimin e veteranëve të luftës, bazuar në kontributet e tyre që i kanë dhënë gjatë luftës dhe do t'i përshtat përfitimet në përputhje me kontributin. Ndërsa Ministri Financave Abdullah Hoti ka thënë se buxheti vitit e ardhshëm është i qëndrueshëm dhe në harmoni me programin e FMN-s. Kemi arritur të dakordohemi për buxhetin e vitit 2017, i cili ka kaluar në qeveri plotësisht ashtu si jemi marrë vesh me FMN-n. Është buxheti më i lartë që ka pasur deri tash Kosova prej 2 miliardë euro, por që kërkon përpjekje nga secili institucion për ta realizuar këtë buxhet. Prandaj kërkojnë nga kuvendi që sa më parë të aprovoj dhe ne tani jemi duke mundur në një plan aksional të veprimeve që duhet të ndërmarrim të gjithë ne për realizimin e këtij buxheti. Në këtë konferencë u theksua se edhe sektori i cili ka nevojë për vëmendje më të madhe është tregu i sigurimeve, që sipas përfaqësuesit të FMN-s është një sektor i vogël, jo profitabel dhe me kapitalizëm të dobët. E në anën tjetër, qeveria Kosovës ka iniciuar plotësim ndryshimet sa i përket ligjit të veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Mirë po veteranët kërkojnë që ligji të ndryshohet në tërsi dhe jo të bëhen vetëm disa plotësim ndryshime. Veteranët e luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës kërkojnë që ligji për veteranët të ndryshohet në tërsi dhe jo të bëhen vetëm plotësim ndryshime, ashtu siç është iniciuar në mbledhjen e qeverisë së Kosovës. Kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati, ka shpjeguar se cilat janë ato pika të cilat duhet të ndryshohen. Sipas tij, 5 ekspertë do të punojnë në këtë ligj dhe shpreson se do të ndryshohen në tërsi. Për të rëndësishme është caktimi i datave: dita e veteranit, dita e çlirimit, heqja e fjalës konflikt me zëvendësimin luftë, si dhe beneficionet për veteranët. Qa ne do t'i morim 5 ekspertë që do t'punojnë për ligjin dhe besoj shumë se kjoj ligj do t'miratuar në tërsi. Pikat më të nxehta ne e kemi që caktohen datat, dita veteranit, dita shlirimit vendit, tiqet konflikti dhe të shkurat luftë që t'hin me kushtetut, jo vetëm me ligj, po kushtetut t'hin, se ne nuk kena pas konflikt, ne s'kem bolj luftë civili, po ne kem bolj luftë qëtërimitare për ta mbrojtë vendin nga okupatori sërb. Dhe këtu janë pikat më të nxehta, edhe beneficionet për veteranin dhe për familjen e tij të ngushtë. E Ministri i Punës dhe Mirëqenjes Sociale Arbana Brashi, një herësh edhe zëdhënës i qeverisë së Kosovës, ka thënë për Tribuna Channel se do të hartojnë një ligj i cili do të jetë gjithëpërfshirës dhe që i përshtatet mundësive buxhetore. Prandaj përmes saj ne synojm të hapim debatin, i cili është shumë konstruktiv me gjithë aktet relevant, me gjithë ata luftëtarë, mirë që të hartojmë një ligj i cili është shumë më i mirë, gjithëpërfshirës, edhe i përshtatet edhe mundësive buxhetore, po gjithashtu edhe ligj i cili përcakton edhe benefite të tjera më saktë dhe më saktësisht benefite të tjera kuadër të dikasira të tjera qeveritare. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e kaluar miratoi një koncept dokument për rregullimin e pensioneve të veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ky iniciativë është bërë në bazë të planifikimit të buxhetit të vitit 2017 dhe nevojës për të mbuluar pagesat e pensioneve për veteranët luftëtar. Zëvendës Kryeministri i Kosovës Ramiz Kelmendi ka vizituar sot komunën e Suharekës, ku është njohur më afër me sfidat që përballen bizneset në këtë komunë. Kelmendi ka vizituar një mori biznesesh me çrast ka ofruar për krahje nga qeveria e Kosovës. Zëvendës Kryeministri i Kosovës Ramiz Kelmendi në vazhdim e vizitave që ka filluar pas marrjes së kësaj pozite në përkomunda të vendit kësaj radhe ka zgjedhur të vizitojë komunën e Suharekës. Kjo vizitë kishte për qëllim njohjen sa më afër me sfidat dhe problemet me të cilat përballet kjo komunë dhe bizneset e kësaj të fundit. Zëvendës Kryeministri Kelmendi së pari u prit nga kryetari i komunës Saleh Aslanaj, i cili i ofroi mbështetje të qeverisë për zhvillimin ekonomik. Biseduam për sfidat, problemet që ka kjo komunë dhe çka mund qeveria e Republikës së Kosovës me punu në të ardhmen në mënyrë që të dinamizohet zhvillimi ekonomik dhe fuqizimi i bizneseve në Kosovë, posaçërisht në qytetin e Tiranës.
Kryetari Aslanaj deklaroi se zgjedhja e Kelmendit në këtë pozitë është gjë e çelluar për shkak të zëvendës kryeministit Kelmendi, ka njohuri të mjaftueshme për të jep shtytje zhvillimit ekonomik. Dhe mendoj që është bën një hap shumë i çelluar që në qeverinë e Kosovës sa do të zëvendës kryeminist zoti Kelmendi, ka sensin, ka njohuri të mjaftueshme që pikërisht të jep shtytje zhvillimit të biznesit. Më pas, zëvendës kryeministri vizitoi edhe fabrikën e këpucëve Solit, ku u prit nga drejtori gjeneral i kësaj fabrike. Në fund të vizitës në këtë komunë, zëvendës kryeministri Kelmendi vizitoi edhe kompaninë Frutex, për të cilën tha se është duke bërë punë të mirë të biznesit të tilla i nevojitën vendit. Kelmendi u prit nga drejtori i kompanisë Shaqer Palushi. Palushi deklaroi se në takim janë adresuar sfida me të cilën po ballafaqohen si prodhues. Ai foli edhe për kërkesat dhe problemet për të cilat do të adresohen në qeverinë e Kosovës. Mendoj që është zoti Kelmendi adresa më e mirë e prodhuesve në Kosovë dhe i cili mund të adresoj jo vetëm propozitën e të cilën është si zëvendës kryeministër, po edhe të marrë parasysh vjen si një biznes shumë i suksesshëm. Zëvendës kryeministri Kelmendi theksoi se pas të gjitha vizitave që është duke i bërë bizneseve, janë të identifikime të kërkesave të arsyeshme, të cilat po e pengojnë biznesin kosovar të jetë i barabartë me bizneset e tregut regional. Ne jemi në identifikim të kërkesave të arsyeshme që pengon biznesin kosovar të jetë spaku i barabart me bizneset e tregut regional. Pra, kërkesa atyre për politika fiskale do jetë bazë e një punës sonë tashme në mënyrë që të nxjerrim pakun fiskale 2 që do i realizoj të gjitha kërkesat. Gjatë ditës, zëvendës kryeministri ka vizituar edhe bizneset e tjera, ku tha se qeveria është e përkushtuar që të fuqizoj sa më shumë zhvillimin ekonomik. Shoqatat e dalën nga lufta e UÇK-s dhe qytetarët e Skënderajt, bashkë me zyrtar komunal sot mbajtën një marsh protestues për të shprehur paknatësitë e tyre për vendimet në rastin Drenica 1, e veçanërisht për dënimin e kryetarit Samil Ushtaku. Me moton të zhvishe drejtësia nga politika, shoqatat e dalën nga lufta UÇK-s dhe qytetarët mbajtën një marsh protestues në Skënderaj, si shenjë paknatësie për vendimin e gjykatës në rastin Drenica 1. Përfaqësuesi i Këshillit Organizativ Xhevat Dervishi tha se me anë të kësaj proteste shprehin paknatësitë ndaj vendimit të apelit, i cili dënon komandantët dhe ushtarët e UÇK-s. Kjo ishte rruga që na e banën në kërku që drejtësia të thotë fjalën e vet. Nuk dyna me thonë shumë fjallë, na këse rrë dhe kërkujmë na që gjukata supreme të hëtë fjallën e vetë dhe të zhvesh dhe të këtë rast drejtsin prej politikës. Për krahje ju dha dhe deputetin nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Bekim Haxhiu, a i tha se Ushtaku është dënuar për një vrasje inexistente, për vrasje të cilën si pas ti gjukata e apelit, pastaj e lirën. Zoti Ushtaku është dënuar për një vrasje inexistente, për vrasje cilën gjykata e apelit pastaj e liron, dhe është liruar për përgjësi komanduese nga gjykata themelore, ndërsa gjykata e apelit pastaj e ngarkon. Ne kemi dy vendime liruese për zotin Ushtaku, për s'ka është akuzuar fillimisht, prandaj sigurisht qytetarët kanë drejtë me shpreh paknasinë e tyre. Qytetari Hashim Meha tha se dënimet për rastin Drenica 1 dhe Drenica 2 janë vendime politike dhe elemente të veprës penale. Ai vendim është politik. Elementet veprës penale nuk ka. Vendimet janë politike. Po se qërështë për generalin Samil Ushtaku e gjithë tjerës. Marshi protestues ka përfunduar i qetë dhe pa incidente. Në rast të Drenica 1 dhe Drenica 2, ishe pror të UÇK-s nga rajoni i Drenicës, janë dënuar për krime lufte, të cilat supozohen se ka ndodhur në verë në vitit 1998 në fshatin Likoc të Skënderajt. Derisa në Skënderaj mbahej marshi kundër dënimit të grupit të Drenicës, në Prishtinë nxënësit e shkollave të mesme kanë mbajtur një marsh protestues ku kanë kërkuar që sa më parë të zbardhet rasti i vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari. Ishte Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë që akuzoi vetëvendosjen për një organizim të tillë, por kjo e fundit ka muhuar se është organizatore.
Bardhjen e vdekjes së Astrid Harit e kanë kërkuar edhe në zonës të shkollave të mesme të Prishtinës. Marshi i nxënësve filloi në sheshin Zahir Pajaziti dhe vazhdoi sheshëve të kryeqytetit deri para qeverisë së Kosovës, ku dhe janë vendosur pankartat me mbishkrimin drejtësi për Astritin. Nxënësja Molika Hajziri tha se vdekja e Astritit ka qenë mjaft tragjike, andaj do të bashkohen edhe më shumë për të kërkuar drejtësi. E ka vdekur në burg, një vend që do të më kanë shumë i siguru. Ka ditë si 26 vjeçor, na sot për këta syje, po lipëm drejtësi. Kurse nxënësi nga gjimnazi e Qrem Çabej Driton Fetahu ka thënë se duan të solidarizohen me familjen Dehari, si dhe të kërkojnë drejtësi. Jemi sot këtu që më kërku prej qeverisë së Kosovës zbardhjen e rastit sa më shpejt dhe dënimin e personave që kanë pasur të bëjnë me vdekjen e Astritit. Nxënësja e shkollës Gjevde Doda, Flora Konjufca, ka thënë se së pari janë qytetarë të këtij vendi, pastaj nxënës, andaj janë të indinjuar me këtë rast dhe kërkojnë drejtësi. Ne kemi dalë këtu me kërku drejtësi edhe dorëheqjen e të fillu prej instanca më të vogla udhëheqëse të Kosovës deri te qeveria. Nëse është nevoja, duhet me dhënë dorëheqje edhe ministra e drejtësisë, por të fillu prej drejtorit burgut edhe gjithë instanca tjera. Por për këtë marsh protestues ka reaguar Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Në shtetin ton demokratik e drejta a protestës dhe reagimit qytetar është e garantuar dhe secili mund t'i manifestojë shqetësimet dhe kërkesat e veta. Por në një shoqëri dhe rend demokratik, subjektet politike duhet të bëjnë diferencën dhe të mos i instrumentalizojnë nxënësit për hesape politike. Shkollat janë institucione të dijes dhe të edukimit dhe askush nuk ka të drejtë ligjore të abuzojë me nxënës, thuhet në komunikatën e mashtit. I me njëherë shëmi shtë reagimi i levizjes vetëvendosje. Si pas këti subjekti politik, levizja vetëvendosje nuk është organizatore e kësaj proteste. Sot në sheshin Zahir Pajaziti në krye qytet u organizuan disa aktivitete për shënimin e ditës botërore për përkujtimin e viktimave të trafikut rrugor. Me qëra, zyrtar të këtyre aktiviteteve u shprehen së është mjaftë rëndësishme të dhurohet gjak për këto viktima. Policia e Kosovës ka ndërmarrë disa aktivitete për shënimin e ditës botërore të përkujtimit të viktimave të trafikut rrugor dhe njëri ndër këto aktivitete ishte edhe dhurimi vullnetar i gjakut nga qytetarët. Menaxheri për marketing dhe informim Fadil Mahmuti tha se kjo nuk është hera e parë që organizojnë aksione të tilla dhe se është mjaft e rëndësishme të dhurohet gjak pasi që nevojat janë shumë të mëdha. Ky nuk është aksioni i parë që zhvillohet këtu. Neve vazhdimisht si qender, jemi her me një ekip dhe shumë rast edhe me dy dhe i përpunojmë të gjitha shkollat e mesme të Kosovës, fakultetet, organizatat më të mëdha punojnë. Duke u nisur nga fakti se kërkesat për gjak jenë jashtëzakonisht të mëdha, vetëm i mbulu nevojat e qendrës klinike universitare brenda 24 orëve na nevojitën shpeshherë mbi 150 doza të gjakut. Jeton Regjepi nga Divizioni Komunikacionit Rrugor tha se procesi i dhurimit vullnetar të gjakut është bërë në bashkëpunim me Kryqin e Kuq të Kosovës dhe me Qendrën e Transfuzionit të Gjakut, duke theksuar se kërkesat janë shumë të mëdha jo vetëm për viktimat e trafikut rrugor, por edhe më gjerë. Është bërë në bashkëpunim me Kryqin e Kuq të Kosovës dhe me Qendrën e Transfuzionit të Gjakut, e cila veç ka filluar sot nga ora 10, ndërsa kërkesat janë shumë të mëdha. Kërkesat flasën për jo vetëm për raste të aksident trafikut, por kërkesat janë edhe për raste tjera të cilat të ndodhin, qoftë do thotë lëndimet e tjera të natyrës së tjetër apo edhe do thotë tjera nevoja shëndetësore. Zyrtarja e kolegjit Tempulli, Genta Gjelajdini, tha se ka mungesë të dozave të gjakut. Në bazë të informacioneve të cilat i kemi nga Kryqi i Kuq dhe Qendra e Transfuzionit të Gjakut, besoj që edhe kolegët e kanë përmend pak më herët, mungesat e dozave të gjakut janë të mëdha. Lindita Gashi, dhuruese e vullnetare e gjakut, tha për Tribuna Channel se nuk është hera e parë që dhuron gjak për viktimat e trafikut rrugor. Duke pa numrin e madh të aksidenteve, personat të lënduar në aksidente rrugore, kam vendosur që të dhuroj gjak për viktima, domethënë për personat të lënduar në trafik. Mendoj që është gjë e duhur, kjo nuk është hera e parë që kam dhënë gjak. Sot ishte dita e dytë e aktiviteteve, ndërsa nesër në orën 17 do të bëhet ndezja e qirinjeve tek Teatri Kombëtar dhe të dielën do të mbahet një konferencë ndërkombëtare ku do të jenë pjesëmarrës organizata të ndryshme nga vendi, rajoni dhe Evropa.
Në vazhdim djekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry thot se me ministrin e jashtëm rus Sergio Lavrov ka diskutuar për Ukrainën dhe për të gjitha aspektet e Aleppos, përfshirë bombardimin e ripërtrirjen të këtij qyteti. Por, duke folur para raporterve pas takimit ball për ball me zotin Kerry, gjatë samitit të bashkëpunimit ekonomik Azi, patësor, dje në Peru, ministri Lavrov ka hedhur poshtë pohimet se ushtria ruse ka ndërmarrë sulme ajrore në Aleppo këtë javë. Forca jon aerore dhe forca aerore Siris vetëm veprojnë në provinca Idlib dhe Holmës për parandalimin e militantëve të Shtetit Islamik për të hyrë në Siri, derisa e largohen nga Mosuli, tha Lavrov. Forcat amerikane dhe ato irakiane janë në mes të fushatës për largimin e militantëve të ISIS-it nga shteti irakian Mosul. Zyrtarët thonë se nga një sulm vetvrasjes me makinë bombë në një dasëm në Irak janë vrarë së paku 16 vetë dhe janë plagosur më së 30 të tjerë. Ky sulm i brëmshëm në provincën Anbar në perëndim të kryeqytetit Bagdad ishte i tretë i rrallë këtë javë. Askush nuk e ka marrë përgjegjësinë më njëherëshme për këtë sulm, megjithëse për valën e sulmit të fundit vetvrasjes në Irak janë fajsuar militantët të Shtetit Islamik. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara unanimisht e ka miratuar zgjatjen për një vit të hetimeve ndërkombëtare për përcaktimin e fajësisë për sulmet me armatim kimik në Siri. Ky hetim është zgjatur mbrëmvon me kërkesë të Rusisë për fokusim më të madh në koncentrim terrorist kimik. Hetimi përbashkët nga Kombet e Bashkuara dhe Organizata për ndalimin e armatimit kimik i lancuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s para një viti, tashmë ka gjetur se forcat e qeverisë së Sirisë ishin përgjegjëse për tri sulme me gaz të klorit dhe se militantët e Shtetit Islamik kishin përdorur gaz helmues. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim.